Maria ishte 21 vjeqe, smundit të martohej, të linte një trashëgimtar, të kishte pamjen e saj, sytë plot drit, buzët dhe zërin kumbues. E arrestuan në vitin 1929, e torturuan, e masakruan, por ajo heshti, para gjelatve dhe përgjithmon, vajze e Dilës dhe Nikolës, lindur dhe rritur në një fshat të mirëditës. Po çfarë bëri Maria? Përse e kryqëzuan? Asgjë, e donte jetën, edhe atë dheun e donte, besonte te Zoti dhe ju kushtua ati, e detyruan ta mohonte Krishtin. Ajo s'pranoi, si bënte zemra. Kishte studiuar në shkollën e motrave stigmatiane në qytetin e Shkodrës. Pasaj filloi punë mësuese. Ishte mbesa e Preng Bibdodës, nën kryetari lidhjes së Prizrenit. Shumë vjet i dënuar në Anadolë të Turqisë për veprimtaria detare. Edhe Maria atë fat pati, jo nga pushtuesit e huaj, nga vendasit, nga komunistët që morin pushtetin. Kundërshtarët e regjimit komunist kishin dalë maleve, me armë dorë, popullin bante me bukë, edhe vajza e re u akuzua se kishte lidhje me tarratisurit. Marien e mbajtën disa ditë në burgun e Mirditës, pastaj më 11 gusht e dërguan me autoburg në Shkodër, prangat ja shtrënguan fort, aqsa gishtat filluan t'i paralizoheshin. Ndërkaq, Mehmet Shehu që ndodhej aty ju afrua autoburgut dhe shikoi brenda ti, shkoi afër Maries dhe ja kontrolloi prangat. Me që ju duk se nuk ishin shtrënguar aq sa duhej, ja shtrëngoi edhe më fort ato. Kockat filluan t'i kërcisnin, por Maria nuk e lëshoi veten. Pastaj Mehmet Shehu ju drejtua policit duke i thënë, ja si shtrëngohen duart e armiqve të popullit. Ndërsa Maria shtrëngonte dhëmbët, s'donte t'i dëgjoheshin pshërtimat që dilnin nga thellësia e shpirtit trazuar. Në hetuesi, kishte refuzuar me forcë propozimet turpëruese të gjelatit saj, sepse nderin e kishte të shenjtë, si vajzë malësore dhe si burgeshe ardhshme. Mirë po hetuesi, kishte duar të lira, askush se pengonte të hakmerrej. Do të të shpërfytyroj derin atë piksas familia jote nuk do të të njohë, kështu i kishte thënë. Ushtruan një dhunë barbare ndaj saj, e futët të gjveshur lakurik në një thesë. Pastaj fut në atje një mace dhe e godisnin thesin me shkop. Vuajtja ishte e tmerrshme. Kishte mbetur vetëm me veten dhe Zotin. Familjen ja internuan në Lusht. Në tetor të vitit 1950 mbylli syt përgjithmonë në një dhomë të spitalit të Shkodrës. Nuk ishte vetë një vajzë apo grua që përfundoi në qelit e akullta diktaturës. U arrestuan, u akuzuan si armikë të regjimit, u internuan, u burgosën dhe një pjesë e tyre u ekzekutuan. Ishin shumë të tilla. Do ju sjell rrëfimin e një pjestari të armatës kuqe, i cili e braktisja të çmendin kolektive që po ndërtohej në Shqipëri. Ishte nismëtari i krimit të një qete partizane, më vonë komandant i batalionit 2 të brigatës së parë. U trondit për krimeve të krerëve komunistë në drejtimin e Jugosllave, armiqve tanë shekullor. Në një nga traktet e ti të publikuara qysh në vitet e luftës, përshkruan detajet torturat shnjërzore që kishin përdorur partizanët dhe Dushan Mungosha mbi një djalë të ri nga Devolli, të cilin e kishin kapur në rrugë duke shtitur dhe pa pasur asnjë faje kishin torturuar gjerë në vdekje. Arsyeja e torturave ishte absurde. Djaloshi i pafajshëm do të provonte në trupin e ti torturat pa imagjinueshme për më shumë se 4 orë. Nga të 13 të ekzekutuarit, vetëm në 2 prej tyre, më muarën edhe mua të asistoja. Morën një djalë të gjatë, i shëndosh, drejt 30 vjeçar, ishte nga Devolli, emrin jo vetëm unë, nuk ja di, por edhe Dushani vetë që torturoi gjerë në vdekje nuk ja dinte. Këte ja kishin kapur jashtë Tiranës, që kishte dalë për shtitje, e panë si dyshim, e kishin arrestuar dhe sandejmi e shoqrua në brigatën e parë. Partizanët si pasurdrit Dushanit e shpunë në përrua, e gjveshën, e lanë vetëm në brek, se kishi nevoj për robat e ti që të vishnin ndo një djalë të Dushanit. Rëth kësaj viktime që ndrojnë 10-12 partizan, në kryet të cilve Dushani duke fërkuar duar, duke i gzuar nga sytë që ndrinin për gjakun që kishte ndërkëm. Unë që ndroja pak larga ti rreth i ullur dhe një gurë, afrmeje dhe Tahir Kadareja. Partizanët si pasurdit Dushan Mugoshës u armatosën me njëherë me nga i drut të shtrembër prej vërrije më të trash se qafa e dorës. Filloi tortura, të 10 kopaqet ulleshin e ngriheshin me një ritëm të çrregullt me trupin e viktimës së mjerë, pa marrë parasysh se ku binin. Oh, sa djali shëndoshe i fort, po e vrasin si gjarprin me kopaqe. Pas disa minutave, Dushani i epurdhër të ndalohen goditjet. Kujtova se do t'i bënte ndonjë pyetje, që natyrisht me anë e torturës të nxirrte diçka. Shkërkoni nga unë, t'ju them. Kur gjë, përgjigje Dushani, dhe shau nga nëna, oh, ç'nervozitet. Nënat shqiptare të shahen nga Dushon serbi.
Dushani merr një kopaqe në dorë dhe mbasi e ka rregulluar viktimën që ishte shtrirë në tokë, mbajtur prej partizanëve dhe mbasi ia vë këmbën e djathtë në një boshllëk i bie me atë kopaqe në qafën e këmbës dhe ja thyen. Çfarë torture e çfarë ulërime e bërtime që të ngjeta i mish. Dushani këmbën e thyrë ja rregulloi prapë në atë mënyrë e me një goditur tjetër një 20 cm më lart ja krici dhe ja theu prapë. Viktimës shpirti nuk i del. Atëherë merr një thikë dhe duke ja çarë kërcin e mëngjër fillon me majën e thikës t'ia kruaj kockën, lart e poshtë, me një ritëm të rregull derisa maja e thikës del nën e poshtme. Ç'thua ti, o shoqi e nder Myrteveliu? Gënjejun? Ç'thua ti, o shok Sulo Gozhelli? Si janë të vërteta këto? Ç'thua ti, o Tahir Kadareja, që ndërsa viktima u lërinte e bërtiste, ti kërdisesh nga të qeshura duke thënë, bjeri, bjeri. Viktima akoma qëndron e gjallë dhe e fortë. Dushani e purdhër të sjellin një litar me një copë dru të shkurtër trash sallëra. Litarin ia bën kokë, duke kaluar përmes ballit mbi vesh e prapa kokës rreth e përqarë. Pastaj kombinon drut me litar dhe këtë bën rregullisht, duke rrotulluar. Druri vjen të rrotull, litari shtërngohej. Mishi dhe lëkura ju pren, kocka po i ndrydhej. Qepallat e syve të viktimës hapeshin me gishta dhe cigari ndezur vihesh drejt në syve. Në thojt e gishtave dorës, ja hiqni gjilpërat dhe dilnin nga rëza e gishtit. Ç'më thua ti, o Vangjel Largjiri, o kasapi besnik i Dushanit në brigadë? Ç'më thua ti, o partizan Ibrahim Hoxha nga Korça, që duke bërë tortura me aqetje kujtoje se Dushani do të bënte Timoshenko? A gënjej unë? Apo i bëj të pabëra këto? Viktima është akoma e gjallë. Folo Tahir Kadareja, fol që sjera zi që këtë qik frymën e fundit të kësaj viktime t'ja heqesh duke i dhënë një plumb kokës, por akoma insiston për t'ja marrë me kopaqe. Zabrhan të gjehenemit rëmbejnë prap kopaqen dhe fillojnë goditjet, e shtrat thyra, e shtrat qara, shytë përgjitur, gishtrin të shpuar, trupi gjakosur nga curgat e gjakut për të akoma drunjë. Erdi koha e fundit, viktima s'leviste më, jo se i kishte rënd të fikët. Dushani heq koburën e tij dhe i jep dy plumba të ngrohtë në kufomën e ftohtë të viktimës që kishte vdekur nga torturat. Të tëra ishin një zëri, në gas, qeshnin për trimërinë që kishin treguar. Dushani në krye më duke sikur e kishte qetësuar urinën e tij gjakatare, nga që sytë e tij të përgjakshëm hidhin zigzagzimi. Në këtë kohë vjen një partizan tjetër, besnik i Dushanit. Tu e kemi edhe tjetrin, i thot ai. Pas 4 orë torture Dushanin e kishte marrë urie. Ai thot s'kemi nge, do të shkojmë të Hamburg. Por këtë të arrestuarin, çfarë ta bëjmë, thot një nga partizanët. Këputi një plumb, thot Dushani. Sa fat lumë të urjeo viktime dytë që u pushkatove pa torturë, vetëm se s'pati kohë Dushani. U kthyem në çadër duke ecur. Dushani t'i shkova krahun dhe e pyeta, po ç'kishte bërë ky maskaraj? Besa kur djo, por këtyre devollinjve duhet t'ju a bësh të gjithve kështu, pse qenë me neve dhe u kthyen me ballin. Ç'thua ti Dushani ynë i dashur, nuk janë të vërteta këto? Ç'mendove ti, se me anë e terrorit do të hidhje shqiptarët në grushtin tënd? Jo, vetëm në ngjëpat e sukses, në çeljen e vllavrasjes. Është rrëfimi i Xhelal Straveckës nga Skrapari, i arsimuar në shkollën mbretërore ushtarake në Tiranë, më vonë në kolegjin e lartë ushtarak në Napoli. Ka dhënë kontribute të shumta dhjetare të cilat s'mund t'i mohoj askush. Në gusht të vitit 1943 takohet me Enver Hoxhën për krimin e brigadës parë sulmuese. Ngjarjet e rënda me përfaqësuesit Jugosllavë në Partinë Komuniste e detyruan të largohej nga banda vrasëse. Më 19 nëntor 1943 mori vendimin përfunditar. U largua nga Shqipëria përmes Greqisë dhe Kosovës. Përfundoi në Vienë më pas në Itali. Vitet e fundit u vendos në Paris. E shola këtë ngjarje në vëmendjen tuaj për të mësuar të vërtetat e hidhura, që ato të mos përsëriten. Faleminderit.